Alo, si je? Mirë, si je ti vlla, ça bone? Mirë, hi, ça do bote? Mirë, akti nga pallati kulturës, apo vjen pim kafe? A, do pim kafe? Po. Po, më vi, ja, këtu afër jam unë, ke, ke dega. Unë një minutë jam aty vetëm taksera ta gjej parkim vlla. Edhe vi shpejt. Okej, bëj vlla. Okej, hajde, ciao, ciao. Ja veç pak ë, se po i gjej parkim. Okej, nuk vonohem. O vlla taksirat mos u mërzit o vlla, sa ta gjej parkim se s'pas ka fare, por se po i bi dhe një herë rroto. Vlla, hajde se po të pres. Hajde mos u vono, ha. Si gjen e parkim edhe hajde se po të pres. Vlla, po hajde 7 orë. Po hajde se kafe do pim, parko aty te trotuari, hajde, pim për kafe 5 minuta. O shoku çimi? Si je? Mirë, a, ça E, bone, mirë. si je ti? Po vonova i çikë. Jo më si vono fare, jo më si vono fare, po. A do ikim ta pim atë kafe? Ka parku dysh o vlla. Çka kafe do u bë? Do pim kafe ne? Do pim kafe ne? Jo vlla, jo vlla. Hajde ikim në shtëpi o bër. Po çfarë thotë ti, po ku do ikim? Po Hajde ikim se çojë, hajde mos rri natën vonë o bër. Hajde mos rri natën vonë o bër. Hajde se çojë, hajde. Hajde bër. Ku do shkosh ti o bër?